Ecim atë me të tjera zhvillime ku në një aksion të përbashkut mes drejtorisë të policisë të tatimeve, doganave dhe Crown Agent, mbështetur nga policia e shtetit, janë bllokuar disa lidhje prodhimi duhani të paketimit të cigareve të cilat vepronin ilegalisht në periferi të Shkodrës. Sipas të dhënave bëhet fjalë për 8 pika ku në momentin e kontrollit janë gjetur 1.7 ton duhan dhe 9 makineri grirëse. Në një aksion të përbashkët mes drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, doganave dhe Crow Agents, mbështetur nga policia e shtetit janë bllokuar disa linja prodhimi duhani dhe paketimi të cigareve të cilat vepronin ilegalisht në periferi të qytetit të Shkodrës. Sipas të dhënave, bëhet fjalë për 8 pika ku në momentin e kontrollit janë gjetur 1.7 ton duhan dhe 9 makineri grirëse. Gjithashtu janë gjetur rreth 43.000 paketa të përgatitura, por edhe duhani grirë në sasi të mëdha, të cilat më pas do të hidheshin ilegalisht në treg. U zhvillua faza e dytë e aksionit të luftës kundër tregtimit të duhanit dhe prodhimit të duhanit të palishëm. Faza e parë është e fokusuar në tregjet me pakicë në të gjithë vendin. Faza e dytë po vazhdon sot në Shkodër me pikat e transportuesve dhe grumbulluesve, përparuesve deri tek paketuesit. Drejtuesit e tatimeve dhe të hetimit tatimor dyshojnë se bëhet fjalë për një rrjet të mirë organizuar që përfshin edhe organizata kriminale në Maqedoni dhe Malin e Zi. Gjatë kontrollit u gjetën cigare me etiketa të shkruara maqedonisht, me shumë gjasa të porositura për tregun e vendit fqinj. Në bashkëpunim me tatimet dhe krimin ekonomik dhe policinë e shtetit, strukturat e doganës kanë sekuestruar 8 makineri grirëse, të cilët në mënyrë të jashtëligjshme grumbullojnë dhe shesin duhan. Ndërkohë është sekuestruar edhe një linjë prodhimi dhe paketimi të duhanit. Janë sekuestruar edhe një sasi e konsiderueshme paketash me marka të ndryshme. Nga të dhënat e deritanishme dyshohet se vepron një grup i strukturuar kriminal me subjekte shqiptare maqedonase nga Mali i Zi. Shifrat e evazionit fiskal të shkaktuara nga këto linja prodhimi ilegale në Shkodër janë shumë të mëdha, por Drejtoria Përgjithshme Tatimeve ende po vijon aksionin për bllokimin e pikave të tjera. Ndërkohë i bëhet thirrje fermerëve prodhues të duhanit të legalizojnë aktivitetin e tyre. I bëjmë thirrje të gjithë fermerëve të regjistrohen pranë organeve përkatëse që aktiviteti i tyre të jetë i ligjshëm dhe që të garantojë cilësinë e duhanpirësve, siç është thënë nga Drejtoresha Përgjithshme e Doganave.